Kthehemi sërish drejt për së drejtin në studion e ABC Live në këtë pjesë të tretë ditë fundi për ditën e sotme dhe më është bashkuar autori ABC Story që transmetohet çdo të diel në orën 20 të mbrëmjes, Ferdinand Dervishi, përshëndetje dhe mirë se vjen. Përshëndetje. Tani, jemi sot për të paralajmëruar, po themi, ose për të bërë të ditur ndoshta disa detaje të dokumentarit që do të shfaqet këtë të diel në ekranin e ABC nëpërmjet ABC Story, që ka të bëjë me vrasjet në kufi në vitin 1990. Kemi shpërbërën e sistemit komunist lindor. Pse është veçuar fakti i vrasjeve në kufi gjatë kësaj periudhe? Pra, kur flasim për vrasjen në kufi gjatë Pra, vrasjet në kufi në Shqipëri konceptohen më shumë të gjatë vitit 1990. Pra, është specifik viti 1990. Deri në vitin 1990, kishim një shtet të mbyllur, me kufi të izoluar, dhe ato, si të thuash, kalimet e kufirit ishin shumë sporadike, shumë të ralla. Sigurisht, kundër reagimi shtetit ka qenë i dhunshëm në çdo kohë, njerëzit që kalonin kufirin, si tu është përgëzoshin kufitarët që i vrisnin, sepse kalimi kufirit konceptohej si tradhtindaja e dheut. Dhe ishte, si të thuash, masa e dënimit, qoftë, si tu është moral, qoftë ligjor, në kodin penal ishte shumë e lartë, shumë e madhe, ishte kapitale, shkonde deri në pushkatim, apo deri në burgim përjetëshëm që nuk e zbatonin shumë. Ndërkohë që ekzekutimi në kufi, Quhej një lloj si kur ta kishte marr gjykata vendimin, sepse quhej tradhti ndaj adheut. Pse viti 1990? Në vitin 1990 ne kemi shtim të kalimit të paligjshëm të kufirit nga brenda jashtë Shqipërisë. Për arsye sepse kishte nisur në Europë era, si thua, transformuese e vendeve ish komuniste apo e kampit komunist lindor. Pra, mos harrojmë që në fund të vitit 1989, pra një vit, pak muaj përpara se të shtoheshin ngjarjet në kufi në Shqipëri, ishte vrarë Çaushesku, ishte bërë revolucioni, si thua, në Rumani, dhe kishte nisur në disa vende të tjera, po frynte era. Ishte ndier, shqiptarët po e ndjenin këtë, dhe për këtë arsye, duke menduar se tani është koha, ne tani, pra tani mund t'ja hedhim, tani mund të kalojmë kufirin dhe t'ikim për një jetë më të mirë, pra pikërisht me fjalë kjo, si thua, ndryshimet në lindjen komuniste, bën që shqiptarët të mendonin që ne tani mund të ikim jashtë shtetit, dhe ushtuan kalesat e paligjshme të kufirit. Çfarë ndodhte? Në këtë periudhë të parë të vitit, të periudhën e parë, si thua, 6 muajorën e parë të vitit 1990, kjo ishte shtysa kryesore. Me që kishte shumë vrasje në kufi, edhe kasta politike e kohës, komunistët e Tiranës, vendosëm diku në datën 8 maj, duke parë ka shumë vrasje në kufi, vendosën që të zbusnin ligjin, atë ligjin e vjetër të Enver Hoxhës, të kalimit të kufirit, që quhej tradhti, të mos e quanin më tradhti, por vetëm kaq, vetëm kaq. Dhe në këtë kohë, kishte edhe një problem tjetër. Pra, njerëzit morën vesh si kur ligji është zbutur. Është zbutur. Në fakt, thjesht nuk kishim një situash, nuk u ishte thënë kufitarve që mos vrisnime. Thjesht ligji ishte zbutur në cilësim teknik, ose teorik. Thjesht në të shkruar, po pastaj në zbatim. Pra, thuhej që kalimi i paligjshëm i kufirit nuk është më tradhti ndaj adheut, po është thjesht një kalim i paligjshëm i kufirit. Por ndërkohë, në postat kufitare të Shqipërisë, me Jugosllavinë, kryesisht në veri, dhe me Greqinë në jug, nuk u ishte thënë kufitarve dhe eprorëve të tyre që kujdes mos qëlloni njerëzit, por mundësisht kapini dhe po ju ikën letikin. Pra që do ishte një liberalizimi asaj çfarë ishte kishte ndodhur 40 ca vjet. Dhe ky ishte problemi. Tani çfarë ndodh? Kishte edhe një tjetër problem. Përveç se i vrisnin në kufi, nuk u japin as kufomat familjeve, që ishte shumë akabre. Dhe kjo për të parandaluar, që po t'i jepi kufoma familjes, për të parandaluar protestat. Sepse u kishte ndodhur familjarët që edhe protestonin. U kishte ndodhur kjo në ato kushte.
u kishte ndodhur në Shkodër. Vritet një djalë në hot, më zgaboj, në një post kufiri, dhe i jepet kufoma familjes. Por ky ishte Shkodran, i njohë në Shkodër, dhe shokët e vetë që shkojnë në Varim, ndiku në mezi i vitit 1990, përcet protesta, filloj liri demokraci, kasapët e Tiranës, e tjera në Shkodër. Dhe pas kësa njarje, po të shohësh, urdrate e Kuranit Sajt dhe të tjerve që i kanë lënë me shkrim është të mos u jepen më kufoma familjeve. Por, jemi në një periud, gjithmonë në mesin e vitit 90, jemi në një periud të vështirë. Me i fjellë, ka shumë ngjarje në kufi, ka shumë të vrarë. Ne kemi arritur, madje të gjejmë një personazh. Do e kemi në dokumentari, cili ka mbjetuar një ratisje në Korçë. Kanë qenë 5 veta, 4 janë vrarë. Dhe ai rëfen të gjithë kalvarin e vuajtjeve të kalimit, kufirit? Ai rëfen momentin, pra ai na e bën, si thuash, na e ngjyros dokumentarin, duke e treguar të gjithë se si funksiononte. Pra si ishim, pse donim të iknim, si na spionuan, me ndonë ai se i kanë spionuar, si na qelluan, si na vranë, si na masakruan, pra 4 të vrarë, është një nga ngjarjet më të rëndat asaj periude, që është e gushtit 1990. Dhe teorikisht të shkruar që nuk do vriten më në kufi, është dhënë me urdhër të Kuranit Sajt në muajin korik. Kjo, kam printuar një dhe dokumentin, është shumë interesante, sepse si duket, nuk është se u panë që kishte shumë vrasje në kufi, dhe duhet ndryshuar diçka, por sa duket ka qenë një protest e qeverisë greke për të vrarë nga zona që ata e quen minoritar, që është minoritar grek nga Drobulli apo nga Vurgu, të cilët ratiseshin dhe vriteshin, dhe dëshmitarët, si tu ashtë ata që arinit kalonim, ata thoshin që ne ishim dy po një uvra e tjera tjera, pra policia greke dhe shteti grek i shënon dhe këto gjera, dhe si duket këshin bërë një notë proteste. Dhe qëfar ndodhë? Një takim të 18 korikut 1990, midis Ramiz Alis dhe Ekunani Sajt, ministrit brëndshëm, Ekunani i thot që si pas porosis të uaj, ju kam quar postave të kufirit të Gjirokastrës dhe Sarandës të mos vrasin më në kufi. Por, thot, unë dola një dhinë qik nga jo jotja, thot, që më mbrapa këteja unë njësat të gjitha postave, i thot Ramizit. Pra, kuptohet që për Gjirokastrën dhe Sarandën ka një ndërhyrje, ka një ndërhyrje që unë, nëmëdhen, jam shumë i bindur, 100% është ndërhyrje greke. Ja parë më me prioritet, topika kufitarë. Po, dhe, kuptonë se sa shtet i lodhur dhe i mbaruar, pse kanë protestuar greket, shpëton dhe pjesa tjetër, se do kishin vazhduar. Gjithsesi, prap nuk funksionon. Nuk funksionon. Nuk dha efekt, Nuk dha asnjë efekt. Po pse? Nuk dita shpjegoj këtë gjë. Vrasjet në kufi ka vazhduar deri në dhjetor të vitit 1990. Po ka një numër për llogaritje ose nga fakte që janë dokumente? Janë rreth 50 të vrarë. 50 të vrarë, pa llogaritur ata që mund të kenë kaluar më tan dhe kanë humbur jetën në anën tjetër. Ne kemi madje disa filmime që do i japim për herë të parë, që është një rast i tillë. Kanë shkuar në Jugosllavi, një çift, dhe vajza sipas asaj kronikës që për mund të përktheja nga ajo gjua, që është serbokratisht, diçka e tillë, vajza, pra çifti ka kaluar në veri, vajza nga lodhja, thot, dhe nga mos ushqimi, ka humbur jetën dhe djali ka mbjetuar, dhe është një moment shumë prekës, pse djali tregon për para kamerës dhe një fotografi, ku ata janë të dy bashkë në formë zemre, që janë pamje të pa transmituara dhe shumë prekëse. Pra ne nuk dim se sa si tu është mbëritën të vdekur në anën tjetër të kufirit. Nuk e kemi këto statistikat, por statistikat e vitit 1990 janë diku të 50-60 të vrarë në brendësi të kufirit tonë. Po, Ferdinand, nëse flasim për pikat kufitare, për shumbull, me brezin e ri që nje vetëm se si funksionojnë pika kufitare ditë në sotme, ku kemi pikat doganore, doganierët, kalimi pasaportave, karta identiteti, ndoshta nga Frontexi kufiri i gjelbër e tjetër, po atëherë si ruheshin pikat kufitare? Atëherë, ka qenë një sistem shumë i organizuar i ruajtjes së kufirit, me posta kufitare të shpëndara në gjithë territorin, si tu është në kufirin tokësor të Shqipërisë, me Greqinë dhe me Jugoslavinë,
por si tu është jo vetëm postat, po kishte edhe një sistem pengesash. Sistem pengesash. Dhe pengesash sinjalizuese, ose elektrosinjalizuese, që ishin. Ato ishin të vendosura për para linjës së kufirit. Kemi parasysh që zakonisht kufiri kalon në lumenj, pra ku ka lum në mes midis dy vendeve, që ndaj, ose në maja malesh, dhe në majet e maleve, meret me atë logjikën ku rrshkasin ujrat në krahun tënd e keti, dhe ku rrshkasin ujrat në anën tjetër, është shtetit tjetër. Dhe zakonisht i bie në majtë malit, të jetë ajo, ose në majtë të vendeve të ngritura, të jetë kalimi i kufirit. Çfarë ndodhte? Kjo është, si thua, linja reale e kufirit. 100 metrë nga kjo linjë, në tokën tonë, apo 200, apo 300, po jo, si thua, minimalisht 100 metrë, 100 metrë, dhe më shumë se 100 metrë, ishte ajo që quhej kloni, i ndërtuar një sistem për të parandaluar dhe për të sinjalizuar, që quhej klon. Kloni përbëhej nga disa sisteme të ti. Sistemi parë ishte një fill elektrik të cilin po ta prekje, po ta prekte shkelësi kufiri që quhej, o po qof një kafshë e egër që kalon dhe rastësisht, jepe alarmi në post. Dhe me njëherë shtoheshin, jo se s'kishte njësitë në teren, po shtoheshin forcat, sepse shkonin të vëndi ku u dha kjo sinjali dhe shikonin nëse kishte një shkelë e kufiri nga brënda Shqipërisë në jashtë, apo nga jashtë, në drejtim të Shqipërisë. E dyta ishte një sistem, si thua, i dukshëm, një si thua, një gard i madh me shtylla të larta, diku te 2 metër eca, 2 metra 20, shtylla druri, të lidhura me 12 apo 14 fije paralele me tela me gjemba. Që ishte penges fizike, këtë duhet ta kaloje, por kjo me që ishte e kushtushme, nuk ishte në gjithë teritori, nuk ishte në gjithë vende, ishte në vendet ku ishin më problematike. Dhe në të dy anët e këti gardi të madh, në 5 apo 6 metra, punohej toka dhe bëhej ejimët dhe quhej brezi but. Pra, nëse një shkelës kalonte, duhet pa tjetër të linte gjurmën aty. Dhe gjurmë, në bas të gjurmës, ato fillonin hetimin, pra zbulon e shikonin në mëngjes të gjithë teritorin, dhe shikonin dhe fillon në hetimin se ka ik, pra kemi një futje nga jashtë, apo kemi një dalje. Për drejtimin e majave të këmbë. Çfarë ndodhte? Ishte, si thua, në shumicën e rasteve, ata që kanë tentuar kalimin e kufirit, si thua, 90% e rasteve, pa tjetër e kanë lënë një shenjë në këto, si thua, masa parandaluese që kishin marrë në atë periudhë. Por ka pasur edhe një, më pyetët pak më parë, që pse vazhdonin të vrisnin edhe pas korrikur, kur ka ardhur urdhri zyrtar. Ka pas një problem. Problemi që ndronte në mendjen e secilit shqiptar. Pra duhej pastruar dhe mendja e secilit shqiptar. Ata mendonin në atë periudhë, një pjesë atyre oficerëve të mbetur aty në kufi, që ne po i bëjmë shërbim komunizmit, po i bëjmë shërbim kësaj, si thua, pushtetit ton, duke vazhduar të vrasim njerëzit në kufi. Dhe çfarë ndodh? Kishte edhe nga ata ushtarë në atë periudhë që bënin vrasje vetëm për të marrë leje për të shkuar në shtëpi. Pse bë një si që punonte në jo, si në dogan, momentin që kryente një vrasje dhe parandalonte, nuk janë dogan, janë posta ushtarake. Posta. Janë posta ushtarake me ushtar të rekrutuar, që bën një 2 vjet mos gaboj. Po, nëse parandalonin një dalje nga kufiri, nëse vrisnin, sistemi kishte qenë nëse vret apo parandalon apo kap një grup, ti shpërblehesh. Dhe shpërblimi ishte leje në shtëpi. Problemi më i madh që kishin ushtarët atëherë që ishin nga vende të larta, ishte leja ndra më e madhe ishte leja në shtëpi. Por sa kohë ishte leja? Po në bazë të shpërblimit mund ishte 3 ditë, mund ishte një javë, diçka e tillë, jo më tepër se kaq. Po pun ditësh, pun ditësh. Pra ky është, si thua, e kuptoj. Historia jon. Ajo, si thua, sistemi, si thua, i këtyre pengesave quhet klon. Ja munduar gjatë, domethënë ta gjejse nga vjen kjo fjalë, nuk e gjej dot, do të thënë një shpikë shqiptare se s'ka mundsi. Ka qenë dhe një pajisje, si thua, e lidhur me atë sistemin elektrik, që nëse preke një filteli, të jepe një sinjal, që ishte një sinjal akustik, që vinte në postën e kufiri, ku rinte për para një aparature që duhet të kënë qenë shumë interesante, sepse ishin në formë një gypi të madhë, që, si thua, e njashme me ato, si thua, fundin e atyre veglave frymore, po shumë e madhe,
që vinte në formë të tillë, dhe aty vinte, si thua, ai tingulli nga poshtë, duke qenë shumë, shumë i veçantë, dhe unë s'kam parë me sy real, vetëm në pamje filmike kemi, që mund të transmetohen, kemi një të tillë, me fjalë, një pajisje të tillë të klonit. E kuptoj. Ferdinand, edhe diçka fundi ndoshta për të bërë edhe përmbylljen e bisedës bashk. Kur flasim për vrasjet në kufi dhe i referohemi vitit 1990, për breza për shembull pas viteve 90, un jam pas viteve 90. Dhe kam një uri për pjesën e regjimit të atëhershëm, çfarë më kanë treguar familjarët, të afërmit, çfarë kam lexuar, çfarë kam parë historian studiues etj etj, nuk e kam përjetuar vet atko. Pse duhet ta shoh ABC Story ditën e diel në orën 20 në ekranin e ABC? Shiko, e para, kjo është pjesë e historisë. Pra sqarojmë, si thuash, pikat më të errta, apo njollat më të errta të regjimit komunist shqiptar, i cili përpasoi, si thuash, ka një ndikim shumë të madh në atë çfarë ne jemi sot. Mos harojmë që ne si kom këtë mos dëshirën për protestuar, për shembull. Për të dalë se na u ndërpre ujë, se na u ndërpre energjia, se na u rritën taksat, se na u rritën çmimet. Aktualisht ne na arritur çmimet, apo jo? Por nuk kemi parë në asnjë vend, në asnjë ndërmarrje shtetërore apo një biznes privat që të kompensohet rroga për të balancuar të rritet çmimet. Të rritet 20% anse arrit çmimet, që arrit më shumë se 20%. Por nuk e kemi parë. Pra ne jemi akoma tazë me rrogat që kishim. E të gjithë shqiptarët. Pra, ne kemi si popull një problem shumë të madh me veten tonë që ne nuk dalim të protestojmë. Dhe më shumëti, kjo na vjen nga komunizmi. Sepse aqe madhe ishte, si të thuash, ndërhyrja në psikologjinë, në psikologjinë tonë, e të tjera sa po e vojmë edhe sot. Sigurisht kjo vjen edhe nga përpara komunizmit, kemi qenë goxha të bindur ndaj atyre që kemi pas sipër, domethënë ne ato i merrnim ashtu siç janë, pa u ndërhyrë fare, sikur ata kanë të drejtë. Edhe kjo vazhdon dhe sot, të luajnë, si thosh, me jetën tonë, etj, etj. Por kemi edhe një gjë tjetër, kemi edhe një fenomen tjetër. Kemi pas 30 vjetësh shqiptarët vazhdojnë të ikin nga shteti. Pas 30 vjetësh shqiptarët vazhdojnë të rrezikojnë jetën e tyre siç është rasti në Britaninë e Madhe që kalojnë La Manshin me ato gomone që janë edhe se janë sigurta. Pra, besoj se kjo historia e vrasjeve në kufi në vitin 1990 ka shumë lidhje me aktualitetin. A e kuptoj. Dhe besoj ke ngjallur kërshëri edhe tek të gjithë ata që sapo na ndoqën në ABC Live për ta parë ABC Story ditën e diel në orën 20 të mbrëmjes në ekranin e ABC. Ferdinand, faleminderit që ishe me mua në studio. Dashurmish, përfundojmë ABC Live për ditën e sot me për të bërë një përmbledhje të shkurtër se çfarë diskutuan për gjatë 3 orësh. Fillimisht ne e nisëm bisedën me analistin Mentor Nazarkun lidhje me atë se çfarë prodhoi samiti i ditës së djeshme sa i takon procesit të Berlinit ku nënshkruan tre marrëveshje për vendet e Ballkanit perëndimor. Më pas diskutuam me Valbona Treskan, psikologen videon e cila u bë virtuale në pejt të Kosovës, ku bëhe fjalë për një shtëpi të moshuaris, ku infermierja dhunonte njërën prej të moshuarve. Më pas diskutua me avokatin Isuf Shehu çështjen e hartës regjisore apo funksionimit të reformës në drejtësi, dam drejt për së drejti konferencën e përjavshme për shtyp të ish kryeministit Berisha nga Selia Blu, apo edhe takime që zhvillon kryeministri Edi Rama pak të ditën e sot me në Tropoj. Dhe së fundmi e mbyllëm ABC Live me Ferdinand Dervishin, autori ABC Story. Mos harroni në orën 20 çdo të diel transmetohen dokumentarët e ABC Story, me sa duket i ka ardhur fundi edhe programit sot, dhe këtë e shohim edhe nga ndriçimi në studio, por ju gjithsesi mund të klikoni në faqen e ABC News bikalo ku e shini të afishuar në ekran, mjafto një klik dhe ju mund përditësojni me të rejat më të fundit. Unë ndërkohë ju përshëndes, ju lësë rishtakim ditën e hënë në orën 11 dhe deri atëherë ju uroj një fundjavë sa më të mbarë.